Amaneti i kësaj toke nga Manushaqe Hoxha Laçi. E di, kjo tokë ka parë më shumë se ne. Ka mbajtur mbi supe gjak, flamur e fe. Dikur fjala ishte fjalë, besë e nder. Sot shpesh tretet si hije pa vlerë. E di, flamuri nuk është veç një ngjyrë, por gjaku i derdhur për këtë tokë të lirë. Se para nesh, ka pasur burra me fjalë që vdisnin për atdheun jo për një karrige në sallë. E di, sot shumë gjëra janë kthyer përmbys, por shpirti i kësaj toke s'është gremis. Se kur errësira mbulon çdo anë, drita në zemrat tona prapë mbetet e gjallë. E di, rinia largohet me mall në shpirt. Por emri i këtij vendi i ndjek kudo si dritë, se kjo tokë s'na kërkon veç fjalë, por zemër, sakrificë dhe qëndresë ballë për ballë. E di, dhe këtë s'e them si vajtim, por si jehonë, të zgjohemi për këtë gjuhë, për vendin tonë, se nëse e lëmë të bjerë në harresë, humbasim dhe vetë emrin shqiptar me besë. Kurrë mos harrojmë kush jemi e nga vijmë. Që pa rrënjë s'ka të ardhme, ka veç errësirë. Se kjo tokë s'ka nevojë për heshtje e frikë, po për zëra që ngrihen për të drejtën e dëlirë. Nga Manushaqe Hoxha Laçi. Interpretoi Artemis Prifti.